Mirë, kemi hyrë tek momentet dhe minutat që ne kushtojmë bisedave dhe intervistave në studio. Kam kënaqësinë të kem Aristir Lumezin në studio. Mirë se erdhe Aristir. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Politikë dhe para. Kemi dashur ta cilësojmë këtë hapësirë sepse ka disa zhvillime që meritojnë vëmendje. Do ta nisim nga ajo e fundit sepse u rikthyen kujtesë një ngjarje muajve një vitin par kur ishin në prag të zgjedhjeve, një ngjarje që na tronditi për hir të vërtetës të gjithëve. Humbi jetën një person politikisht i lidhur me një nga forcat kryesore partiake që garonin për pushtetin e atyre zgjedhjeve. Janë tashmë në arrest shtëpie dy zyrtar të lartë të policisë. Dhe duket si ku po shkojmë drejt bërjes drejtësi për atë ngjarje, apo duhet sjellim kujtesë dhe faktin që direkt ajo lidhet dhe me temën e shitbleris së votës. Pra si duhet ta shohim? Në radhë parë duhet parë tek mungesa e një hetimi të thelluar të asaj ngjarje, sepse pas një viti e disa muaj nga vrasja e eksponentit Partisë Socialiste, Zoti Gjuvani në Elbasan, dhe harresës të minthojnëza të rolit që ka pasur policia në atë ngjarje, tregon faktin që vënja nën arrest dhe nën akuz e dy nën drejtorëve të policisë qargut Elbasan, është drejtori e qargu, është një peshë goxha e madhe për rendin dhe sigurin në këtë qark, pra dy përfaqësues më të lartë themi të drejtorisë së qarkut, janë vënë në akuzë për shkak se ata nuk kanë kallëzuar krimin dhe pse kanë pasur dieni, kanë qenë shumë pranë, e kanë vënë në re se çka ndodhur gjithçka, por nuk e kanë kallëzuar. Kjo do të thotë që ata me dashje sigurisht nuk kanë dashur që të zbardhet ky krim dhe motivet e këtij krimi. Kjo pastaj të lë të dyshosh që policia ka qenë e lidhur direkt me rezultatin e zgjedhjeve, është nuk është e këndshme ta thuash në 2022-shin apo 2021-shin kur ndodhi vrasja, por duhet jemi fatlum të themi ose me fat që killera profesionist kanë filluar të zbërthejnë shumë enigma dhe kanë shkoduar shumë ngjarje të lëna në harres pa autor, ngjarje të cilat për drejtësinë ishin arkivuar dhe nuk po ecnin më dhe ishin mbyllur, siç është dhe kjo. Kam përshtypjen që vënja nën akuzë e punonjësve të policisë është pikërisht seria e rrëfimeve dhe deponimeve të penduarve të drejtësisë, siç është Dumani dhe shoku i tij, i cili po vazhdon të këpus një zinxhir i cili ishte bërë shumë i fortë për të këputur dhe për të lëshuar halkat e tij. Të cilë një perceptim, Aristir? Kushdo që e ka ndjekur ngjarjen dhe kupton tani që të dy shefat, drejtues të lartë policisë, kanë rrëfyer të kundërtën asaj që ka ndodhur para prokurorëve, dhe në vendin e ngjarjes nuk kanë ndërmarrë hapat e duhur, siç përcakton një protokoll i një ngjarje të ngjashme, kanë patur frikë? Është kështu? Edhe frikë mund të kenë pasur, dhe frika ka të bëjë më shumë me mbështetjen politike, besoj unë, sesa me personat që kanë qenë të përfshirë, sepse nuk kanë qenë persona ordiner, kriminelë, rrugë apo porositës për vrasës, por kanë qenë njerëz të angazhuar politikisht në ato zgjedhje, si pjesa e mbrojtjes votës nga ana e Partisë Demokratike, ashtu dhe indieri dhe personat të tjerë që ishin angazhuar nga krahu i majt për të menaxhuar dhe ata në një farë mënyre votën. Por ajo që bie në sy është fakti që kam përshtypjen pra se që vetëm sa është këputur një hallk e cila duhet të tërheqë me logjik, duhet të tërheqë dhe persona të tjerë, sepse dy zotërinë, dy nëndrejtorët e policisë qargut Elbasan ishin personat që në një farë mënyrë e kanë plotësuar dosjen e kësaj ngjarje në atë kohë. Por mos harrojmë që ishte edhe drejtori i policisë zoti Ardi Veliu, i cili mohoi që të ketë pasur lidhje, të ketë ngjetur vepra të, domethënë konsumim vepra, objekte, jo objekte elektorale, materiale elektorale në makinën e të ndjerit,
Po ashtu dhe prokurori i çështjes i ka mohuar ditën që kanë dalë për konferencë shtypi. Atëherë arrestimi dhe vënia nën akuzë këtyre personave hedh gjithçka poshtë dhe kërkon një hetim dhe për deklaratat e këtyre. Mos harrojmë në atë periudhë oficeri policisë gjyqësore i cili vajti në vendngjarje dhe mori shënim gjithçka gjeti në makinë, çfarë vëreti, çfarë gjeti, çfarë pyeti, deponimet e njerëzve të përfshir apo dhe dëshmitar okular, nxirrte faktin që në makinën e të ndjerit kishte lista zgjedhësish, lista me pagesa, ndërkohë që këto fakte u mohuan si nga prokurori, drejtori i përgjithshëm i policisë dhe dy drejtorët që tashmë janë nën akuzë. Prandaj them që momenti që është shkoduar ky moment për këto dy zëvendës drejtorët, duhet vazhdoj përgjegjësia dhe tek personat të tjerë me përgjegjësi më të lartë funksionale, si që ishte drejtori i përgjithshëm i policisë, apo prokurori, dhe ajo që të bën përshtypje edhe sot pas një viti, dhe pas mbështetjes që i kemi dhënë dhe politika organeve të reja të drejtësisë, duhet kishte një reagim dhe nga majoranca, dhe nga qeveria, dhe nga kryeministri i cili reagon dhe për lopët apo për pelikanin Kaçurel, por duhet e reagonte për këtë rast, sepse zoti Veliu është funksionar i qeverisë. Me qartë. Gjithsesi në raport me ligjin përgjegjësia, pse dalim sërish te kjo tema që është sa e re dhe e vjetër, përgjegjësia mbetet personale apo jo? Përgjegjësia duhet ta ndajmë këtë gjë, dhe të gjithë e kuptojmë që përgjegjësia është personale në momentin që unë si individ shkoj para drejtësisë. Por kur unë jam zgjedhur, jam provuar, jam përzgjedhur në vazhdimisht, jam promovuar në detyrë nga një majorancë apo nga një subjekt politik, nuk kam më përgjegjësi, të paktën duhet ketë përgjegjësi politike dhe morale, individuale do ta psoj vetë në shpatullat e mia për atë që kam bërë ose nuk kam bërë. Por politike dhe përgjegjësi politike dhe morale, patjetër nuk mund të përjashtohet askush për çdo vepër penale të këtij lloji apo dhe të atyre që kemi parë më parë, për shkakun siç ishte ministri i mjedisit apo deputeti socialist në lidhje me inceneratorët. Pra nuk mund të lash duart nga një gjë që vjen dhe përsëritet vazhdimisht pas çdo ngjarje del në një individ i cili në vend që të lihej në hije të paktën promovohet në pozicione të tjera të administratës. Shumë e debatuar ka qenë si ngjarje dhe po kështu është së fundmi dhe amnistia fiskale, e cila ka dalë tashmë për një farë konsultim, le të themi jashtë organeve ligjë formuese dhe zbatuese, halka e fundit mbetet për të vajtur në qeveri dhe më pas në komisionet parlamentare. Megjithatë, ka dy palë këtu dhe po shohim argumente të tipit që është e pamoralshme dhe më e keqja që do të favorizoj krimin që do të legalizohet dhe të pastroj para, po ndërkohë ka dhe ekspertë që nuk e mohojnë këtë sepse ekonomia në një farë pike do të përfitoj. Kush duhet prevalojë? Është mjaft delikate si temë. Nëse duhet përfitoj ekonomia, kjo duhet parë si paftësi administratës tatimore, shtetërore për të pasur një eficiencë sa më të lartë në mbledhjen e të ardhurave, të taksave dhe të detyrimeve që duhet që nga individi i cili automatikisht i paguan ata sepse nuk ka nga lëviz dhe deri tek biznesi i madh apo i vogël, biznes super i madh duhet të mos i shmangen detyrimeve tatimore. Nëse organet tatimore do ta kryenin punën e tyre ashtu siç duhet, siç e përcakton ligji, nuk do kishte nevojë më për të futur në buxhet të ardhura të cilat ne ende nuk i dim, apo dhe qeveria është e pa qartë nëse këto do jenë të kriminalizuara ose jo. Ti marri me radhë gjërat, qeveria e ka hedhur hodhi në diskutimin, diskursin politik një vit e ca më parë, ide në një amnistie fiskale dhe penale. Pra, do amnistoj çdo para e krijuar me e pa deklaruar deri në atë kohë, dhe nuk do kishte asnjë ndjekje penale për këta persona. U kundërshtuam nga Bashkimi Evropian, nga FMN-ja, që kjo do të çonte në pastrimin e parave.
me këmbgulje dhe me kokfortësi, qeveria bëri një lloj referendumi, i cili nuk është referendum, sepse duhet të bëjë referendum me votë, jo me këshillim publik, siç ishte ai pyetësorit ku pyetën qytetarët dhe shumica ku qeveria organizoi, numëroi dhe nxori dhe konkluzionet e këtij këshillimi, tha që qytetarët janë dakord që të bëhet kjo amnisti. Dhe vim tek drafti, qeveria në vim të kësaj ka sjell një draft. Drafti, për mendimin tim, është shumë problematik që në koncept, sepse pa i hyr neneve, përfituzve, apo gjërave që thuen me gërmat vogla, të imta, kjo amnisti dhe shuma që vendoset, deri në 2 milion euro, nuk ka, në pas 30 vitesh, nuk ka emigrant i cili ka në të zezë sot 2 milion euro që nuk i ka deklaruar dhe i ka nën poshtë dyshekut, themi. Emigrantët tashmë janë me biznese ku deklarojnë çdo xhiro, çdo të ardhur, çdo fitim, janë me punëra të konsoliduara, janë me shtëpi, pra çdo gjë e kanë të deklaruar në shtetet ku jetojnë. Ata emigrantë, të cilët nuk i kanë të deklaruara këto të ardhura, janë vetëm ata që merren me trafiqe, me shtëpi bari, me prostitucion dhe me trafikun e drogës. Aristi, ka dhe një farë nonsensi. Pam zotin Gjiknuri, që ka bërë një udhtim në Londër, e pam dje këtë zhvillim, dhe një detaj bërë i përshtypje. Ajo ishte si detaj i kësaj, fillon të detajohet. Po, do vi parat e liqme, tha zotin Gjiknuri. Perceptimi është që dakord, mund të hy para e pisët. Parat e liqme, por a do dimne, sepse është e njëta gjë si me këshillimin kombëtar, a do dimne si cili, kush janë ta persona që do legalizojnë 2 milion eurot? Nuk të i marrin vesh kur. Dhe qeveris nuk i duhet fare, se nëse me çfarë aktiviteti ky person i ka bërë këto para, por i duhen parat. I duhen parat që ai ti legalizoje para dhe të ketë një mundësi 5 vjeçare ti përdor në tregun shqiptar. Pra qeveria ka parë, do më thënë, ka informacionin, si që edhe ne kemi informacionin që një para shumë e madhe është e fshehur dhe duhet legalizuar për të investuar. Për ta kanalizuar këtë gjë, drafton një ligj i cili legalizon një para, për mendimin tim është kriminale, sepse edhe ata që kanë bërë evazion fiskal, pra nuk kanë deklaruar punën e zezë, themi, ose punën, një punë të pa deklaruar apo një part-time të bërë, nuk janë ata që i intereson qeverisë për ta legalizuar këtë para. Sepse puna bazë është ajo e tatushme, është e deklaruar si në Shqipëri, ashtu dhe edhe jashtetit. Por unë kam frikë se nëse qeveria do ishte më fair dhe me ne qytetarë dhe me ne që paguajmë rregullisht dhe kemi të deklaruar pagën, shtëpinë, makinën, shpenzimet, gjithçka, do ishte më fair që të na deklaronte se cilët janë këta persona që do deklarojnë deri në 2 milion euro. Sepse të paktën për njerëzit që jetojnë në Shqipëri, ata që deklarojnë do jenë ose punojnë si sjellësi, ose roje nate, ose një pronari një dyqani që shet cigare deri në orën 3-4 të mëngjesit, që nëse bën një xhiro i shikon i kupton fare mirë se çfarë makina shparkojnë nëpër këto dyqanet e cigarishteve, dhe do jetë kjo kategori e cila nëse me punën e saj nuk mban dot frymën gjallë, jo të mbaj makinën, të ke 2 milion euro që nuk i deklaron dot. Pra në mendimin tim dhe në analizën që unë bëj, është justifikimi i paras e ardhur në mënyrë kriminale dhe shoqëria, apo jo shoqëria, se shoqëria është nuk e pyet njëri, por qeveria duhet peshoj çfarë është etike, e moralshme dhe jo e moralshme. Paraja nuk ka moral, por pjesa më e madhe e shoqërisë është ajo e cila deklaron gjithçka, deklaron pagën, tatohet për pagën që merë, tatohemi deri në 15%, deri në 23%, tatohemi për shtëpin ku... Nërko kategoria që do të vi, për shtëpin si ku jetojmë, do të fillojnë nga 7%.
Sigurisht. Ka dhe aty një padrejtësi në raport me ne që jemi të formalizuar. Por paraja është e errët për mënyrën se si është përfituar dhe tatimi për atë para është minimal. Pra është diskriminues për një njeri që paguan, është i rregullt para ligjeve të shtetit dhe paguan çdo detyrim tatimor përballë shtetit. Pra e do ligjin, e një ligj nuk e shkel ligjin. Pjesa tjetër që e ka shkelur ligjin, ka punuar në terrat, në zezë, në mënyrë kriminale, asaj i themi hajde na sill parat dhe na i un ti legalizoj dhe ti mbaj në Shqipëri, por nuk do t'i mbash kot, por do t'i mbash duke i investuar. Edhe një gjë tjetër, çfarë sjell kjo? Atë që ka sjell gjatë gjithë këtyre 30 viteve. Nëse pagat tona kanë qenë ato që ne tashmë i dim dhe sot jemi tek paga mesatare diku tek 500 euro, nuk ka justifikim që 1 metër katror në Tiranë të fillojë nga 1500 euro. Sepse është pikërisht kjo para e me burime të errta që vjen, kriminale do thoja, që i ka rritur automatikisht në mënyrë artificiale çmimet e metrit katror të banesave, apartamente apo dyqaneve. Shumë është thënë shumë herë dhe kjo është e vërtetë që është një individ që ka blerë një kat në qendër Tiranës, tek një pallat i ri që ndërtohet, 4 milion euro. Ndërkohë që ti nëse ke 10.000 euro për të deklaruar, për të bërë një blerje, do të kërkojnë 200 dokumenta se cili është burimi nga terdi, si terdi e tjerë e tjerë, dhe pse i kanalizon për mes bankës. Pra, kjo do rris kjo para, kjo bum parash që do hynë, do rris automatikisht dhe në mënyrë artificiale të pa argumentuar dhe pa logjik financiare, të çmimet që nga pronat e paluajtshme, makinat dhe gjithçka tjetër. Dhe ai që mbetet më i përsekutuari dhe më i përvuajturi nga kjo politik do jetë rrogtari. Cili do rrogtar qoftë. E qartë. Do të haj shumë minuta besoj televizive si temë. Ne me gjas do të kemi rastin për të folur prapë dhe do të na harxojmë energjitë më tejshme, ashtu siç na shpenzoi dhe vizita në Bruxelles, samiti pak ditëve më parë për hapjen ose jo të negociatave, nuk janë hapur, dinamikën e dim të gjithë dhe ngërçin, ende nga qeveria bulgare nuk ka një zyrtarizim të heqjes së vetës, por ama edhe pas kësaj dere është një derë tjetër që ka të panjohura, sepse qasja maqedonase është e dyshimt. Pra, shpresat të paktën nga zyrtarët e lartë europian mbeten për një, le të themi, përshpejtim procedurash dhe një, le të themi, dritë në fund të tunelit. E sheh kështu? Apo je pesimist në këtë temë? Kam përshtypjen që nëse do analizojmë gjithë trajektoren që Shqipëria ka ecur që nga Adriatik Treshi, kur ne ishim në një start me Kroacinë për të bërë antar të NATO-s dhe pasaj dhe në procesin e integrimit, nuk ka të bëj me, të pak të në fati Shqipërisë, nuk ka të bëj me, dhe pse deklaratat janë shumë optimiste, nuk ka të bëj fare me Maqedoninë, sepse nëse për Maqedoninë nuk do ishte vetoja bulgare, Maqedonia ishte shumë më përpara nesh në këtë aspekt, sepse Maqedonia Veriut është një shtet funksional ku ligji vepron, dhe pse atje ka gjëra të nëndeshme, por funksionojnë si në çdo shtet, është më i konsoliduar si shtet se Shqipëria, dhe ajo që ne na penalizon më tepër është ajo që ndodh në Shqipëri dhe ajo që shqiptarët eksportojnë në Europë dhe për cilën Europa ka një pikpyetje të madhe dhe ka një dyshim, sepse e vuajti me rumunët dhe bulgarët, të cilët i eksportuan gjithë pjesën kriminale, trafiqeve e tjerë tjerë. Shqiptarët janë protagonistë të trafiqeve sot në Europë, në Hollandë, në Francë, në Gjermani, në Itali. Më pak ta kemi çështjen e emigrantëve, të është liqë. Emigrantët, azil kërkuesit, po ashtu, por ajo që është një lloj destabiliteti që krijojmë me trafiqet, ajo tendenca e shqiptarëve kudo në botë për të futur tek bota e errët dhe për të kontrolluar linjat direkte nga vendet e Amerikës Latine drejt Shqipërisë. Kjo kam përshtypjen është një pikpyetje e madhe për cilën Europa heziton. Plus edhe pjesa e funksionimit të shtetit ligjor në Shqipëri, kur vazhdimisht ka thirrje si nga biznesi, klima e biznesit, drejtësia që mungon, shkolla, domethënë shëndetësia, gjithçka
nuk janë në standard dhe pse ka një propagandë të shfrenuar për ta në mënyrë virtuale për ta paraqitur Shqipërinë një realitet tjetër, por ne jetojmë këtu në këtë vend, ke pengesa në çdo zyrë, në çdo sportel, ke korrupsion, nuk maron dot punë, të gjitha këto përfaqësitë e vendeve të Bashkimit Evropian janë këtu, raportojnë çdo ditë kablogramat e tyre siç kanë dalë janë bërë publike her pas here nga ambasadat dhe ata kanë një ikon shumë të qartë se çfarë përfaqëson Shqipëria dhe ku janë standardet e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Duke qenë kryeministri ju nuk e di këtë po them, këtu do e dilja. Duke qenë ky realitet i njohur mjaft mirë nga Europianët, nga vendet anëtare, kemi kryeministri i cili herë bën shantazh, herë thot nuk vijun atje se çfarë përgjigje do marrim, nuk martohem me ju, do divorcohem, kur të martohemi do. Pra me një lloj fjalësh dhe një retorik që thot s'ka gjë Europa le mos na pranoj, ne do bëjmë shtetin ton këtu. Fillon nga vetja, gjithmonë un jam këtij parimi që në një analizë apo në një përballje që do bësh me tjetrin që ke përball, duhet ta fillosh analizën nga vetja. Zoti Rama vazhdimisht, Zoti Rama gjithmonë ja kanë pasur fajin të tjerët. Pra e ka penalizuar një herë Franca, një herë Holanda, një herë Gjermania, por asnjëherë s'ka gjetur përgjegjësinë tek vetja e tij. Dhe bën pastaj për show politik, i cili për fat keq edhe ngjit në publik, se dëgjon shumë herë që mirë ja bëri atyre europianëve, që nuk do shkoj, i bëri presion. Një shtet serioz dhe një kryeminist serioz nuk mund t'i bëj këto. Në një kohë që ne lutemi që të na pranojnë ashtu siç na pranojnë në NATO, se edhe në NATO hym pa plotësuar asnjë lloj nga kriteret bazë për të cilat vende të tjera kanë pritur shumë gjatë. Gjeopolitikisht ne i duheshim NATO-s dhe vendeve të NATO-s dhe na aliansa na pranoi. Ne presim që pa bërë shantazhe dhe presione gjeopolitikisht përsëri në këtë situatë ku kemi konfliktin Rusi-Ukrainë, ne të përfitojmë po jo përmes presionit dhe metaforave dhe ironisë që Zoti Rama bën me liderët europian apo me Bashkimin Evropian në tërësi. Aristir, do të kërkoj një diçka të fundit, duke qenë se kolegët më thonë që e kemi konsumuar kohën që kishim në dispozicion. Duke patur parasysh datën 7 korrik kur Zoti Berisha me përfaqësues dhe mbështetës të tij do të zhvillojë një protestë, siç ka thënë ai, kundër regjimit, sepse ashtu e quan tashmë majorancën dhe qeverisjen e Partisë Socialiste. Çfarë vere është përpara, me negociatat brenda, me një amnisti fiskale, me një opozitë që është ashtu siç është? Zoti Berisha ka argumenta për të bërë, ka kauza dhe argumenta për të organizuar një protestë, e cila unë shpresoj që të marrë mbështetje popullore, dhe pse janë temperaturat larta të verës, por ai me sa duket do të bëjë një test pas konfirmimit të tij në krye të Partisë Demokratike dhe ngritjes së strukturave të reja të partisë, një test për t'i treguar përsëri atje ku ai do të çojë mesazhe, po dhe qeverisë që un jam këtu dhe jam i fuqishëm. Mos harrojmë që në datë 24 Zoti Meta mbaron 24 korrik, mbaron dhe mandatin dhe do t'i rikthehet politikës aktive, është dhe një test për treguar që fuqia ime është kjo dhe duke i kujtuar dhe Zotit Meta që je i bashk je i mirëpritur në këtë në një lloj opozitarizmi, në një bashkëpunim opozitar, por fillojmë nga ky kuadrant i fuqisë time protestuese, elektorale dhe mbështetjes dhe hajde të bashkojmë forcat më pas për të parë se ku do shkojmë. Pra, unë e shoh më shumë si një test të Zotit Berisha, dhe pse nuk është periudha kohore më e mirë për ta testuar këtë gjë, por me sa duket rrethanat edhe argumentat politik janë aq të forta sa që ai s'ka pse mos e shfrytëzoj këtë moment. Të shohim ta testuar veten. Të shohim se çfarë do të ndodhë dhe unë ndërkohë të falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit ju.